teksa ka pasur edhe reagime të tjera. Për këtë, por dhe çështje të tjera do të flasim tani drejt për drejtë, duke u lidhur me opinionistin në Shqipëri, mentor Nazarko. Zotë Nazarko, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zotë Nazarko, pse ose sa është rëndësishme vizita e zotit Blinken në Republikën e Shqipërisë, nëse kjo konfirmohet vonë? Po unë besoj që burimi që ka përquar këtë informacion është serios, kështu që duhet konsideruar si lajm thuajse i sigurt. Arsye ka shumë, por unë mendoj që njëra ndër arsyet është organizimi i samitit për Ukrainën, ku pritet që Shqipërinë ta vizitojë presidenti i Ukrainës Zelenski. Kështu që sekretari i shtetit Blinken viziton Ballkanin, viziton Shqipërinë, një shtet i cili është shtet proaktiv brenda NATO-s, në mbështetje të linjës perëndimore, në mbështetje të Ukrainës. Të kujtojmë që kryeministri shqiptar ka marrë dekoratën më të lartë të shtetit të Ukrainës për mbështetjen që ka marrë prej vendit tonë. Dhe në këtë perspektivë, pra në perspektivën e organizimit suksesim që Shqipëria ka bërë aktivitete ndërkombëtare të profilit të lartë, pra samiteve BE plus Ballkan, etj. Mendoj që do të kemi këtë samit në ndim të Ukrainës, ku mendoj që do të jetë i pranishëm sekretari shtetit Blinken. Natyrisht, ardhja e tij ka edhe një rëndësi dypalshe, është konfirmimi i faktit që Shqipëria ka luajtur, luan dhe do të luajë një rol të rëndësishëm në arkitekturën evropiane të sigurisë. A mund të lidhet kjo edhe me faktin që raportet politike në Shqipëri mes pozitës dhe opozitës janë shumë të ndosura në formë, apo është që është shumë e vogël për të sjellë Zotin Blinken në Tiranë? Kjo. Marë parasysh me faktin që ka telashe në seanca të kuvendit të Shqipërisë, bojkoti, zhurma, preashtimet, fishek, si themi, gazi lë të sjellë se këto. Më vjen shumë keq, por kjo mund të ishte do të thonë një arsye shumë e vogël që do ta sillte Zotin Blinken, madje nëse intensiteti do të ishte shumë i lartë, mund ta shifja si arsye që ai të mos vinte, por intensiteti i debatit apo i sherrit apo incidenteve, por unë nuk besoj që ka lidhje me këtë. Konteksti i ardhjes së tij, siç e thash, është mendoj që është shumë palësh, është ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë që të theksojnë, mendoj që Ballkani mund të jetë një qendër apo një rajon i cili mund të ketë impenjim destruktiv rus pas Ukrainës, dhe në funksion të këtij të potencimit të këtij mesazhi, mendoj që zhvillohet edhe samiti në mbështetjet e Ukrainës ku pritet vi presidenti Zelenski. Dhe imagjinoj pra që ardhja e tij në Shqipëri ka një rëndësi ndërkombëtare që lidhet me sigurinë, por do duhet që ta potencoj është dhe konfirmimi i drejtësisë së politikës së jashtme të Shqipërisë, i politikës rajonale të Shqipërisë, edhe i politikës së Shqipërisë vizavi Kosovës, siç kemi patur rastin që ta diskutojmë. Çështja sigurisht do ishte mirë që një mik kaq i rëndësishëm si Blinken, vizita e fundit e sekretarit shtetit, pra daton pak herë, do më thënë, kam përshtypjen që është e Hillary Clinton më parë, mendoj që ai do duhet pritet me një atmosferë të brendshme politike shumë pajtuse, por do duhet ta marrë si konstruktive sjelljen në përgjithësi të asaj pjese të opozitës që po e mban animozitetin e brendshëm politik në nivele të pranueshme edhe për një vizitë si kjo apo edhe për një samit si ai që kanë qendër Ukrainë dhe presidenti Zelenski. Të nxjerr përmend situata politike në Shqipëri, blokada dhe tensionet në kuvendin e Shqipërisë atje. Si ishin ju këto? Si mund të gjendet një zgjidhje dhe të mos ketë tymë dhe aq shumë garda, aq shumë roje, aq shumë sigurim në parlamentin shqiptar? Për hir të vërtetës ka një lajm optimist, nuk po ndiqet se skenari vetvendosjes për të përdorur kështu gaz lotësielës siç është përdorur më para. Natyrisht ka një tension që lidhet me
formalisht me kërkesat, me disa kërkesat që ka opozita, për të respektuar më shumë në reformën zgjedhore, në komisionet gjithësisht, në komisionet reformës zgjedhore, në komisionet hetimore, apo në disa çështje të tjera, në të cilat opozita ndihet e pa përfaqësuar. Po ky është vetëm preteksti formal. Në themel të këtij animoziteti të opozitës, unë mendoj që qëndron frustrimi i shpjegueshëm i një pjesë të opozitës që ndërlidhet apo që identifikohet me zotin Berisha për shkak të masës ndalimit që është marrë ndaj tij, apo me një arsyetim më makro, më të përgjithshëm, frustrimi që vjen për shkak se kemi hyrë në pothuajse në mesin e mandatit të tretë dhe nuk duken shenja të dobësimit të qeverisjes zotit Rama, të kuota të brendshme të zotit Rama apo edhe të kuota ndërkombëtare të tij, gjë që bën pra horizontin e ardhjes në pushtet të opozitës e bën shumë të largët. Natyrisht, format e ndjekura të protestës opozitare janë të parashyeshme dhe irracionale. Pse janë irracionale? Së pari, nuk besoj që kjo lloj sjellje e rrit popularitetin e opozitës në planin e brendshëm. E para, e dyta, nuk rrit as kuotat e opozitës në planin ndërkombëtar. Pra nuk është që kjo opozit bëhet tërheqëse për Bashkinë Ndërkombëtare për shkak të këtyre forme të zgjedhura. Në kushtet kur nuk tërheq as elektoratin shqiptar dhe as faktorin ndërkombëtar që është i rëndësishëm për zhvillimin e një vendi vogël si Kryeni, atëherë kjo sjellje mendoj unë është e parashyeshme dhe nuk po në përfundim kjo sjellje opozitës nuk po kontribon as në një mision tjetër minimal që është bashkimi i vetë opozitës, si treja më shumë krahve apo rrymave që janë brenda saj. Zoti Nazar, ku përmendet faktori ndërkombëtar, në Kosovë ka aktualisht shumë zhurmë për çështjen e një rregullore të BÇK-s që lidhet me dinarin serb dhe ka shumë reagime të ashpra nga ndërkombëtarët për këtë vendim të BÇK-s, duke kërkuar kështu edhe nga Kosova që të shtyhet zbatimi i kësaj rregullore. Si e keni parë gjithë këtë zhvillim? A e shihni Kosovën se është në të drejtën e saj? Shikoni, Kosova është në një proces dialogu me Serbinë, i cili vazhdon shumë gjatë. Me sa duket, zoti Kurti nuk ka ndonjë rrugdalje që ky proces të shkurtohet, sepse nuk shoh ndonjë vullnet të tij për ta intensifikuar dialogun në mënyrë të tillë që të kemi produkte apo jo që e rrisin sovranitetin e Kosovës në të gjithë territorin, por si produkti dialogut. Pa, s'pari pra kemi dialogos, dyti kemi atë që sovranitetin Kosovë nuk ushtrohet ekskluzivisht prej vetë kosovare, po ushtrohet edhe prej faktorit ndërkombëtar, dhe kjo qasje që ka sot qeveria e Kosovës nuk po prodhon integrimin ndërkombëtar të Kosovës, pra nuk po prodhon as shtrirje reale të sovranitetit, dhe as integrimin ndërkombëtar të Kosovës. Në vitin e fundit të qeverisjes Biden, dhe unë kështu e shoh në fund fundit edhe ardhin e zotit Blinken në Tiranë, e shoh në një farë mënyrë edhe për treguar angazhimin e administratës Biden për Ballkanin. Pa, në vitin e fundit të kësaj prezidence amerikane, unë nuk po shoh përparim real të Kosovës në rrugën e integrimit ndërkombëtar të saj apo në rrugën e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Nuk kemi hyrje të Kosovës në UNESCO, nuk kemi hyrje në Interpol, me gjasë nuk do të kemi as hyrje në Këshillin e Evropës. Kemi kërcënim për sankcione, siç duket edhe nga intervista e fundit e ambasadorit amerikan në një media të Kosovës. Dhe unë nuk e kuptoj se çfarë prodhon kjo sjellje e Kosovës. Duhet të them diçka që mendoj që është paksa origjinale në lidhje me çështjen e dinarit. Unë mendoj se në gjithë veprimet që ka ndërmarrë Kosova apo kjo qeveri, posaçërisht kjo qeveri e Kurtit, e cila ka shpallur një flamur sovranist në veprimet e veta në këto 3 vjet të qeverisë së saj. Ky veprim, pra i fuqizimit të përdorimit të dinarit në veri të Kosovës apo përkundrejt komunitetit serb, do duhet ishte i pari në radhë për të ndërmarrë, përpara targave apo përpara veprimeve të tjera me karakter represiv. Por natyrisht
si pari në radhë do duhet kishte edhe një periudhë kalimtare dhe strategji apo jo që do të mundsoni zbatimin e saj. Pse do duhet të ishte pari? Sepse ky veprim në vetvete është një veprim me karakter të fort, jo thjesht simbolik, po me karakter sovranist. E para, e dyta, ai ishte një veprim i cili do disiplinonte atë mekanizëm të fuqishëm që përdor Serbia në territorin e Kosovës, janë parat. Janë parat jo thjesht pensioneve, ndihma sociale, po janë parat për projekte, janë parat për mekanizmat paralel, janë edhe parat të cilat pa auditim shërben për të pasuruar me gjasë, si shtot opozita serbe, shërben për të pasuruar zyrtarët të serbë. Pra, unë mendoj që kjo rregullore e dinarit do duhet ishte aplikuar më herët, por me, ashtu si këshillojnë ndërkombëtarët, me një periud para prekaditore, me mjet e alternative që do të parashikonin hyrjen në fuqi të saj. E qarë, zotin Azarko, të falimderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt sonte në edicionin special. Edhe ju falenderoj për mundësinë. Ndërkohë, para 25 vjetëve, delegacioni kosovar ishte